Kuqa po verdh, verdha po kuq. Ngjyra e kuqe ju sjell 10 iPhone X, 10 Sony PlayStation dhe 50 abonime një vjeçare të pakës Dream nga Art Motion. Ndërsa ngjyra e verdh, aparatat kafes Illy, Powerboard dhe shumë pakut të Prince Instant. Hape paketimin e Prince Instant dhe fiton njërë nga 10.000 shpërblimet. Kuqa po verdh, fiton me njëherë.